kur vjen ajo gjithmonë vjen me zhurmë, ëh, dhe na pëlqen me zhurmë. Jo me zhurmë, nga kjo zhurmë akustike, po ka ka zhurmë rreth vetes së saj, si duket është natyrë ativ, kjo ela me ftari. Unë nuk ndryshoj shumë edhe në redaksi, edhe në televizion, nuk është se ndryshoj shumë, kështu që ti e nga të sjell një lloj gjallërie edhe që tregojmë që tani do të ketë jetë ngadalë. Tani ndalemi pas tek aktivitetet që janë zhvilluar këtë kohë dhe flasim për një projekt që me sa duket ka kryuar shumë zhurmë edhe ashtu për ku bëhet fjalë pasaj për një njeri kaq shumë të kontestuar për të çmim Nobel që fitoi etj etj si këto, flasim për Peter Handken apo jo, dhe për këtë projekt që ngjiti në skenë shumë artistë ndryshëm nga vende të ndryshme të botës që sillnin fragmente nga pjesë nga vepra e tij apo jo. Nga vepra e tij, Handke në fakt është përkthyer që në vitin 1996 në Shqipëri, aso kohë pa diskutim për shkak të letërsisë që ishte përkthyer deri më atëherë nuk ishte kontestime, po me gjitha të zhvillimet në 1999, po edhe më te ngjarjet e rëndësishme të Kosovës, që i sollën shqiptarët në vendin tonë dhe me kuptimin e përmasave të një lufte që po ndodhte në Kosovë, pa diskutim, Handken filluam ta kuptonin pak më shumë si shkrimtar, po njëkohësisht edhe si mendimtar ose eseist. Por më i njohur u bë atëre kur mori çmimin Nobel, që do të thotë po. Dhe atëre kuptuam që Handke, domethënë ishte një autor austriak i cili mbështeste një kaos të Miloševićit për po themi asimilimin e shqiptarëve të Kosovës në një farë mënyrë ose të ndryshe të gjithë atyre që ishin me fe muslimane ose me ishin islam. Ka mbajtur një fjalim Miloševićit, ku do varrose apo? Ku në një farë mënyrë hedhë dhe ato ide të cilat i shkruan shpesh në eset apo si thuash idet e tij filozofike apo politike. Nuk është vetëm Handke, nga po themi na dukej pak e çuditshme sepse ishte europian, një autor europian që ishte pozicionuar në Ballkan me palën serbe, po nga ana tjetër ka qenë edhe Ivo Andrić, një autor serb i cili vite më parë ka fituar çmimin Nobel, nuk dua të gaboj duke thënë një vit, po Ivo Andrić është një tjetër nobelist serb i cili ka pasur si ide të tij politike edhe asimilimin e shqiptarëve. Nëse flasim për këtë projekt që po shikojmë tek kohë dhe autorët që janë në skenë që performojnë, cila ishte veçanta? Pra si e sillin Handken këta? Është një tekst i shkruar nga Jeton Eziraj, në fakt është një dramaturg i cili vjen është shqiptar i Kosovës, ka qenë drejtori i Teatrit Kombëtar të Kosovës, po tashmë është drejtori një qendre multimedia ku bëhet art më vete në Kosovë, ndryshe nga sa në Shqipëri ka, po themi, kompani teatrore private, jo si në Shqipëri që nuk ekzistojnë në një farë mënyrë këto kompani teatrore të private. Është po ashtu dramaturge, bashkëpunojnë në këtë projekt që quhet projekti Handke. Në fakt, nuk është një ironi e plotë asaj që ka Handke përcjell përmes ideve të tij filozofike dhe politike, po nga ana tjetër është edhe, si thuash, një përqasje e Jeton Eziraj dhe bashkëshortes të tij për të hedhur poshtë të gjitha ato që thot Handke pikërisht me fakte dhe ngjarje historike që tashmë janë të dokumentuara mbi ngjarjet që kanë ndodhur në Srebrenicë, po edhe ngjarje të tjera, masakra të mëdha, të cilat janë bërë në kuadër të shqiptarëve të Kosovës. Pikrisht duke përballur këtë ide politike, po nga ana tjetër, edhe duke sjell të vërtetat e veta, Jeton Eziraj ka shkruar një tekst, të cilin në fakt është një vepër teatrale ku kombinon bukur historinë, dokumentin, nga ana tjetër edhe idet filozofike të një. Ka disa kohë që është shkruar apo jo? Po, ka disa kohë në verë, po themi gjatë qershorit ka filluar rrugtimin në Kosovë, në Prishtinë kryesisht, ka qenë në Teatrin Oda, dhe këto kanë qenë herët e para ku publiku është përballur me këtë vepër. Kryesisht të gjithë mendonin se do të ishte një vepër në shqip, Jeton Eziraj ka zgjedhur të shkruajë në anglisht. Arben Bajraktaraj është një nga po themi aktorët më të mirë që i bashkohet këtij projekti. Është një projekt i shkruar në anglisht qëllimisht
në mënyrë që të prek sa më shumë skena teatrale, jo vetëm në Ballkan, për të treguar këtë histori të Kosovës edhe të shqiptarëve të Kosovës, se si kanë huajtur dhe se si ende. Fakti që Handkë ka qenë debatuar dhe ka qenë kontestuar sëmos nga shqiptarët, vjet pikërisht në skenën e Kosovës nga artistë kosovarë dhe lexohet prej tyre. Disa gjuhësha në mos gabon. Po, disa gjuhësha sepse edhe aktorët vet për projekti është janë ndërkombëtar, është një projekt i cili përfshin Italinë, sepse jeton në Ziraj njihet për këto projekte për të bashkuar si thua një zëri një kaos të caktuar, edhe pse ka lindur si një projekt që ishte kundër masakrave të Kosovës edhe gjithë dhimbjes së madhe që kanë shqiptarët e Kosovës aty, tashmë mund të bashkohet edhe mund të rri shumë bukur me aktualitetin që po ndodh në Ukrainë, edhe që mersërisht thuajse të njëjtën vlerë, ndonse ndryshojnë vetëm emrat e njerëzve, po edhe të vendeve ku zhvillohen ngjarjet, po drama është e njëjta. Do të ndajmë me ju vetëm një pamje nga momenti i Erben Bajraktare të ngjitur në skenë, pra, është një moment ku ai ishte me krahët e ëngjëllit të vendosur mbi supe dhe në një intervistë që ai ka dhënë pa kohë më parë, shpreh për vështirësitë e rolit ku i duhet që të interpretonte në disa gjuhë, pra, dhe të ishte një rol shumë i vështirë sipas tij, sepse çdo gjuhë thoshte nuk është në çështje gjuhësore, çdo gjuhë ka intensitetin e vet në të folur në publik dhe kjo e bën shumë sfidues, pra shumë sfidues interpretimin në skenë. Po është edhe interpretim ndryshe, të mendosh që ti do dalësh përpara shqiptarëve të Kosovës është komplet ndryshe se sa të mendosh që do dalësh përpara një teatri ku është i mbushur plot me serb. Sepse ky si projekt teatral ka qenë i vendosur edhe në skenën teatrale në Beograd, ka shkuar për te i Ballkanit, po themi. Është në shpritur mirë, sepse shpesh herë ndodh që politika dhe arti nuk kanë shumë lidhje me njëra tjetrën ose janë thirrje të ndryshme artistike. Thirrje po themi edhe në perceptimin e banorëve apo qytetarëve. Shumë shpesh themi që neve kur shkojmë në Beograd njerëzit janë shumë të mirë dhe politika është vendimarrje tjetër. Nëse vendimarrja do t'i takonte popullit ndonjëherë gjërat do të ishin pak më të thjeshta. Por mirë, pra kjo ishte një pjesë që u vënë në datat 16 apo 16 në teatrin eksperimental, edhe sepse dua të theksoj sepse një pjesë e koreografisë është bërë nga Gjergj Prevazi, i cili aktualisht është drejtori i teatrit eksperimental Kujtim Spa i Vogli. Ishte një shfaqje që i ka munguar në fakt skenës shqiptare, edhe pse ka shëtitur pothuajse në Itali edhe në skena, po themi europiane, ka fituar shumë çmime në festivalet të teatrove, por skenës shqiptare i kishte munguar. Ndoshta kjo punë e vogël e Gjergj Prevazit, pjesë e këtij projekti, në fakt e ka sjellur pastaj në teatrin eksperimental dhe ka bërë shumë mirë sepse është një vepër jashtëzakonisht e këndshme dhe që i flet shumë mirë publikut. Sot edhe para 6 muajsh kur është vendosur në skenë. Mirë, e lëm pas këtë projekt që tani më e ka mbytur rrugtimin në vendin tonë, por një tjetër pritet datë 24 prill në skenën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Kemi një opera Samson dhe Delila. Po, Delilia. Po, në fakt është një vepër e cila po ashtu flet për përndjekjen, flet për një histori hebreje. Është në fakt në datat 24, 26 dhe 28 prill, ka qënë pas, kjo është shfaqja që do të vi pas një shfaqje të anulluar të Verdit, sepse do duhet të ishte gjatë kësa jave, si që duket një nga artistët ndodhë shpesh që të anullohen, po themi, po të pamundur. Në këtë mënyrë, kjo do t'jetë shfaqja që do të ngjitet në teatrin e operas dhe baletit. Do t'jetë bashkëpunim në digjë, jo, produksioni i teatrit kombëtar. Një produksion i cili tashmë të gjitha shfaqjet në teatrin e operas dhe baletit kryesisht janë me artistë të huaj. Kemi arritur në fazën që mund të konkurrojmë dhe kemi filluar të konkurrojmë për shfaqje të caktuara ose të marrim edhe të sillim një përvojë të re nga pjesa, po themi, e skenës europiane për ta implementuar në Shqipëri. Përgjatë gjithë
këtij sezoni, Teatri Operës dhe Baletit ka vërtetuar që ka sjellë jo vetëm, po themi artist nga e gjithë Europa, por edhe një bashkëpunim shkëlqyer me Kosovën, me masterclasset që po bën aktualisht me Ermonela Jaun që besoi ka mbyllur këtë ditë. Po, kanë mbaruar dje dhe unë e di që është nisur për të marrë një çmim në Zvicër. Një çmim shumë të rëndësishëm për muzikën klasike. Kështu që Teatri Operës dhe Baletit është tashmë i hapur për të krijuar të tilla bashkëpunime. Ne kemi pasur një mungesë teksuar të dirigjentëve dhe kjo na shpesh na ka shtyrë që të kërkojmë dirigjente edhe në skenat e tjera botërore. Po me festivale si Maria Kraja, po festivale të tjera të cilët bëjmë bashkë shumë zëra operistik, shpesh herë neve arrim të fokusojmë të paktën profesionistët, arrim të kapim kush do ta bëj më mirë këtë rol apo kush do ta ketë më mirë rolin tjetër. Në këtë shfaqje pritet që të jetë Vikena Kamenica ajo që do të jetë soliste, kështu që këtë mund zbulojmë deri më tani, po pjesë stafit pa diskutim do të jenë edhe artistë të huaj. Mirela, vërtet falenderoj për këtë informacionin, atë shihemi sërish të njëjtën e ardhshme ditë. Faleminderit juve. Faleminderit Luela.